Ana? Për butën dhe Santianën, më përvej tim kanë që ditë të dë. One kur hine e fejumja, jo e dashura, po e fejumja e Verona, në këtë rast e butët në shtëpe. One mendova njëherë që kanë munda, one që ajo ke... Prishmëria. Që ajo ke prishmëria ime. Në fakt, dëshprime jem nuk ka ardhë prej Santit edhe prej butët. One jem dëshpru prej të fejumës butët e cilja nuk e murë kur ajon me e lonë një njerit të atil. Se na kemi folë dhe herën e kaluar, kur kam qenë në Big Talk, kemi folë nëse është realitet ose jo pasqyrimi i sjelljeve të tyre aty brenda. Edhe normalisht pasqyron edhe personaliteti jot. Edhe unë mendoj që Buci është si personi edhe jashtë, edhe Santjoana dhe Bucin, këtë fakt Bucin. Pse e fajsoj Bucin pak ma shumë, është se Buci është i fejume dhe jeton me këtë të fejumën e ti. Edhe unë për veti nuk shapranu që asë i mos respekti publik para të gjithve. Edhe nuk e kësha pranu, ma ndi, one publik